jam në presion të pa për imaginushëm, por a unë jam këtu edhe unë i kam shpatullat 7 km dhe do të mbroj gjithë interesat e Serbisë. Është një populist karakteristik i cili në përmjet frikës, në përmjet incidenteve me intensitet të ullët, mundohet që të krijoj një situatë ku të dalë që është edhe zjarë vënsi, po del edhe sigur zjarë fiksi. Edhe mundohet që të tregohet që shikoj unë gjithë si dua pace dhe jam interlokutori mirë i faktorit perëndimor, por problemin e keni tek Kosova dhe tek kryeministri i saj. Prandaj këtu, duke pasur parasysh atë që diskutua, Serbia ka pasur presion njerëzorisht të madh. Prandaj ka pranuar targat, prandaj ka pranuar dhe dokumentat dhe simbolet e Kosovës. Nuk është pak, sepse gjithmonë dëgjoj pyetje retorike, po mirë pse nuk ushtron presion Perëndimit dhe Shtetet Bashkuara ndaj Serbisë. Nuk është absolutisht e vërtetë, dhe po ju tregoj, ja ku i keni faktet. Sepse nuk e ka bërë nga dëshira e mirë për të njohur Kosovën Vučići që e njohi targat. Pra, presion ka pasur. Zotë Shtoi, kam përshtypjen se një pjesë e mirë e pyetje retorike